marshuan sot nga shkolla Fanoli drejt Ministrisë së Arsimit në shenjë proteste për ngjarjen e rëndë që tronditi mbar opinionin publik shqiptar. Protestuesit thanë se vrasja e Martinit tregoi se institucionet dështuan dhe kërkuan dorëheqjen e Ministrisë së Arsimit. Lidhem me kolegun Osman Stafa sërish, ai ka ndjekur nga afër hap pas hapi këtë protest, këtë marshim, ato fjalime që të gjithë ju ndoqët përmes televizionit News 24, po le t'i kujtojmë edhe njerëz së bashku përmes raportimit që do të bëj kolegu Stafa tani. Osman, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Atëherë ishte lajmëruar në rrjetet sociale mbajtja ditën e sot me një proteste. Pas asaj çfarë ndodhi në shkollën Fanoli pak ditë më parë ku Martin Cani u vra nga një bashkëmoshatar i tij. Në fakt ditën e sotme në orën 11 ishte lajmëruar kjo protestë dhe familjarët e Martin Canit, siç ishte edhe tezja e tij, e cila pati edhe një situatë shëndetësore në fund të protestës, por qytetarët e Tiranës, aktorë shoqërisë civile apo edhe politikanë sikundër shok të klasës së Martin Canit apo edhe bashkëmoshatarët e tij të shkollave të tjera u mblodhën në një marshim protesti, e cila nisi nga shkolla Fanoli për të ardhur tek Ministria e Arsimit, ku ishin u bën edhe thirrjet më të forta për dorëheqje të Ministres së Arsimit, Ogerta Manastiliu, apo edhe mbajtjen përgjegjësi për situatën sikundër prindër, apo edhe të tjerë të cilët folën përpara protestuesve, deklaruan se institucionet kanë dështuar në Shqipëri në sigurimin e të rinjve, nxënësve, gjimnazistëve, sa i takon pra funksionimit siç duhet të institucioneve arsimore, jo vetëm të oficerëve të sigurisë, të cilët do duhet të qëndrojnë dhe të raportojnë nëpër shkolla, të psikologëve, sikundër edhe të policisë së shtetit nga ana tjetër ku pati jo pak akuza. Të paktën nga ato çfarë than prindërit, por jo vetëm, deklaruan se situata apo edhe nxënësit do duhet theksuar kjo, të cilët deklaronin se të rinj të tjerë me thika, të cilat bënin gangot, paraqiteshin nëpër auditoret e tyre dhe askush nuk ka bërë asgjë, as drejtuesit e këtyre institucioneve, as mësuesit e tyre, as oficerët e sigurisë apo edhe policia e shtetit në rastet kur janë lajmëruar, dhe duke qenë se këto raste janë mbetur pa u ndjekur evazive, ka bërë që të përfundohet në raste si ai i Martin Canit. Ndërkohë përpara Ministrisë së Arsimit ju do të shikoni nga atë se çfarë ka mbetur nga protesta, ku protestuesit vendosën përpara murit kryesor dhe derës kryesore të Ministrisë së Arsimit pankarta të ndryshme: shkolla jo sken krimi, lexon njëra, Norvegji ministri dha dorëheqjen për nepotizëm, deputeti dha dorëheqje për sjelljet pahishme, Holland ministri dha dorëheqjen për investime të dyshimta Shqipëri, ministra ngjarja ndodhi jashtë shkolle, kryeministri fajin e ka TikToku, apo edhe të tjera. Heshtja është bashk fajsi, prindër dhe mësues jepuni zë problemeve në arsim, apo ishte edhe një tjetër: çfarë më shumë duhet të ndodhë që një zyrtar shqiptar të jap dorëheqjen. Të paktën janë këto disa nga pankartat cilët kanë vendosur ditën e sotme qytetarët përpara Ministrisë së Arsimit, sikundër kanë hedhur edhe vezë nga mezi i protestës apo përgjatë gjithë rrugëtimit nga Fanoli për tek Ministria e Arsimit kanë derdhur bojë gjatë rrugëve, bojë e cila më pas është vendosur, pra kanë lyer duart për ta vendosur në muret e jashtme të Ministrisë së Arsimit. Ndërkohë, ajo se çfarë i është lënë si kërkesë kryesore këtyre institucioneve është mbajtja përgjegjësi, dorëheqja e Ministres së Arsimit, rritja e buxhetit në 5% të buxhetit kryesor të Ministrisë së Arsimit nga qeveria shqiptare, apo edhe vendosja e për 200 nxënës një psikolog, apo edhe kërkesat e tjera, dhe është lënë afat deri në ditën e hënë që të merren masa, ndërkohë që nëse nuk do të merren këto masa, ditën e hënë pritet që të mbahet dhe protesta e radhës ku janë lajmëruar. Pra do të ketë përsëri protestë, nëse nuk do të ketë marrje të masave, pra do të ketë përsëri protestë dhe do të shikojmë edhe si do të vijojë më tej. Le të ndjekim disa prej mesazheve që u dhanë në këtë protestë. Apel shtetit shqiptar, mos e flej gjumë, të ngrijë zërin, të vë ligjin në zbatim dhe të shuhen krimi një herë për gjithmonë në Shqipëri, mjaft më.